orët në ajrë që ti mbledhim ne. Domthonë, hipotetike, ju thatë edhe vetë, që është vetëm fillimi i takimit. Si do ta argumentoni në rast se zoti Kurti nuk takohet nga asnjë zyrtar i lartë shtetënor ose nga asnjë departamenti? Në kërkim falje. Argumentin edhe akuzat që është i vetmi lider politik i Kosovës që ka shkuar në Amerikë dhe nuk është pritur në rast të departamentit. Po zoti Kurti ose nga zyrtarët e lartë shtetënor të Shtetit të Amerikës. Zoti Kurti vetëm para 10 ditë kur ishte në ceremoninë e varrimit të zonës së Dubait, takoi sekretarin e shtetit zotin Blinken, takoi madje edhe zyrtarët e lartë të State Departamentit, megjithëse nuk i kishte në agjendë për të takuar. Ishte pritur në departamentin e shtetit. Kishte vizita të ndihmës sekretarëve për çështjet e Evropës në rastin e fundit në Kosovë dhe takimi me kryeministin, me kryetarin e kuvendit, me presidentin e vendit të kështu me radhë. Domethënë takime të vazhdueshme me zotin Escobar. Apo kupton, domethënë ne nuk duhet harxojmë energji për të përgjigjur e kinse për të demantuar e për të shpjeguar kritikat që hedhen nga kundërshtarët dhe kritikuesit të cilët me vedi ose jo në fakt po pozicionohen kundër një qeverie që po mbron interesat e Kosovës në mënyrë të padiskutueshme. A konsiderohet si mesazh në rast se nuk e takon dikur nga State Departamentin, sikur kryeministri ju i pranueshëm nga State Departamenti ose që ju shaludojnë një pjesë politikanëve dhe kritikëve të qeverisës që zoti Kurti është i papranueshëm? Po, përsëris, po theksoj, raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë jashtëzakonisht të thella në koordinim të plotë për çdo veprim të rëndësishëm strategjik të Kosovës, raporte politike, të sigurisë e kështu me radhë, do të thonë nuk ka asnjë dilemë në këtë drejtim. Do të thonë vetëm ja dilemë është në kokat e atyre që kritikojnë qeverinë Kurti. Po zotëri kemi kanë të drejtë në rast se nuk takohet një gjë aty, nuk pritet, kanë të drejtë të aludohet edhe se na dim se Amerika shon mesazhe shpesh edhe me mos lejm të vizave, me mos takime, edhe domthonë jep si mesazhe, domthonë në këtë botën. Ka një vit të kësaj qeverie nga dita e parë që të njëjtit, njerë thonin që nuk ka vizë, njerë thonin që nuk do t'i jepet viza, pastaj thonin që nuk do t'i takoj këtë zyrtar, për do t'i takoj atë zyrtar, e kështu me radhë. Çdo vizit shtetërore ka një agjend të caktuar. Edhe zoti Kurti e ka një agjend të caktuar e të konceptuar të kësaj vizite. A mund të përdoret si... Zoti Kurti do të zhvilloj të gjitha takimet e rëndësishme nuk ka të agjendës të konceptuar.